The memorandum is an important Eri Kalman, drejtori i zyrës së Shteteve të Bashkuara për organizatën Transparency International, thotë se me memorandumin që e konsideron luftën kundër korrupsionit një përparësi themelore, administrata e presidentit Biden po dërgon një mesazh të fortë. We see an interest in re-engaging. Shohim një interes real për të angazhuar dhe programi antikorrupsion duke të jetë një përparësi për ta, gjë që mendoj se është shumë e rëndësishme. Charles Kapshen, studiues në Këshillin për Marrëdhëniet me Jashtë, është dakord. Mendoj se është një mesazh paralajmërues për shumë individ që përdorin praktika korruptive në gjithë botën, qofshin në qeveri ose jashtë tyre. Në dokumentin e Shtëpisë së Bardhë thuhet se administrata amerikane do të udhëheqë përpjekjet për të nxitur qeverisje të mirë, transparencë në sistemet financiare të Shteteve të Bashkuara dhe globale, si dhe për të parandaluar dhe luftuar korrupsionin brenda dhe jashtë vendit. Zoti Kapçan thotë se objektivi afatgjatë është të parandalohen kërcënimet e sigurisë kombëtare përpara se ato të bëhen rreziqe konkrete. Një synim tjetër është të ndihmojmë përpjekjet antikorrupsion në pjesë të tjera të botës, përfshirë në rajonin e Ballkanit. Nuk mund të kesh qeverisje të mirë dhe demokraci të qëndrueshme liberale nëse nuk godet marrëdhëniet midis elitave politike dhe oligarkëve, sepse kur krijohet një marrëdhënie shumë komode mes atyre me pushtet dhe atyre me para, është shumë e vështirë të krijosh një sistem që mbështetet tek rendi kushtetues dhe tek demokracia. Në dokumentin e bërë publik të enjtën, administrata Biden thotë se parandalimin dhe lufta kundër korrupsionit dhe përpjekjet për qeverisje të përgjegjshme dhe transparente do të siguroni një avantazh kritik për Shtetet e Bashkuara dhe demokracitë e tjera. Nëse Shtetet e Bashkuara ndihmojnë adresimin e burimeve bazë të korrupsionit ose të mbajnë përgjegjës ata që përfshihen në praktika të paligjshme, kjo mund të shtyjë ato vende në drejtimin e duhur politikisht dhe kështu të eliminojnë disa nga pasoja strategjike afatgjata. Dokumentet të le të kuptosh disa mënyra se si do të punohet me vendet të tjera, përfshirë duke mbështetur median dhe shoqërinë civile, dhe duke shprehur mbështetje për institucione demokratike. Memorandumi i Zotit Biden është i rëndësishëm sepse shërben si njoftim zyrtar nga presidenti se ai pret nga të gjitha departamentet dhe agjencitë përkatëse federale të rrisin përpjekjet antikorrupsion në mënyra shumë konkrete, u tha një zyrtar i lartë i administratës gazetarëve të enjtën. Zoti Kalman thotë se me këtë strategji, administrata do të marrë hapa për të mos lejuar që aktorët të këqij të qarkullojnë para ose të bëjnë investime përmes sistemit të Shteteve të Bashkuara ose ekonomive të tjera të përparuara, një duguri që ai e quan një problem të jashtëzakonshëm. Mund të krijosh një kompani anonime në Shtetet e Bashkuara dhe të qarkullosh miliarda dollar përmes saj, mund të blesh pasuri të patundshme dhe të përfitosh duke e dhënë me qira ose duke shitur atë dhe mund të pastrosh para. Shtetet e Bashkuara supozohet të jenë një vend i pastër mbi të tjerët, e megjithatë, më shumë para të paligjshme qarkullojnë përmes Shteteve të Bashkuara se ndoshta në çdo vend tjetër në planet. Një synim tjetër është që të mos lejohen pronat paligjshme të fshihen pas kompanive fantazëm. Zoti Kalman thotë se programet e sankcioneve si Ligji Magnitsky dhe nisma e Departamentit të Drejtësisë për rimarrjen e pronave të siguruara përmes kleptokracisë ose mekanizma të tjera ndihmojnë. Shpresojmë që t'i përdorin në mënyrë të zgjuar, por me forcë ato programe sankcionesh. Zoti Kapçan thotë se edhe përcaktimi i publik për përfshirje në korrupsion nga Departamenti i Shtetit vën pjesë në këto mekanizma. Çelësi këtu është nxjerrja publikisht e informacionit në mënyrë që ata që bëjnë korrupsionin të mund të mbahen përgjegjës ose nga bashkësia ndërkombëtare ose nga elektoratet në vendet në fjalë. Është e ngjashme me përpjekjet për të mbajtur përgjegjëse palët që përfshihen në shkelje të të drejtave të njerëzit. Si Zoti Kalman, ashtu dhe Zoti Kapçan, thonë se tani mbetet të shihet se çfarë hapa është më tejshëm konkret do të ndërmerren për ta vënë në jetë këtë strategji të administratës amerikane. Për Zërin e Amerikës, Keta Kostreci, Washington.